Zjarët por edhe intervenimet e zjarfiksve, me rritjen e temperaturave ditëve të fundit kanë filluar të shpeshtohen. Vetëm ditën e djeshme kemi pasur 15 intervenime, të gjitha zjarët që shpërthyen dje me reagimin e shpejt të ekipës së zjarfiksve, ato u lokalizuan, deklaroi për TV Pologun Uka Aliti. Ndërsa sa i përket numrit të intervenimeve që nga janari e deri më sot, është 382 dhe është një numër tepër i lartë për këtë kohë, por duke krahasuar me vitet e kaluara, këtë vit kemi rritje të zjarreve, shprehet Uka Aliti, komandanti njësisë territoriale kundër zjarrit në Tetov. Mbi zotrojn temperatura ekstreme të larta, ku me rritjen e temperaturave të larta ekstreme, siç e përmenda, janë shtuar edhe paraqitjet të shpërthimeve të zjarëve në rajon e Pologut. Mund të cek dhe mund të përmend vetëm ditën e djeshme, ku brenda 12 orëve 15 intervenime kemi pas nga njësia territoriale kundër zjarit, ku ekipet e njësisë territoriale kundër zjarit të gjitha këto zjarre që shpërthyen dje në kohë dhe me një mënyrë shumë efikase i lokalizuan. Numrin, tua them numrin e sakt, shembull, që nga fillimi deri më sot, kemi 382 intervenime, është një shifër jashtëzakonisht e lartë, e madhe. Për këtë kohë, me qenë se edhe viteve të kaluara nuk kemi pas këtë numër nuk e kemi pas, mirë po ja si këtë vit zjarët janë shumuar shumë. Është një shifër e madhe e paraqitjeve të zjarëve, ku ne kemi intervenuar. Do kisha apeluar deri tek qytetarët tanë, deri sa mbi zotrojnë, por edhe nëse nuk ka temperaturat të larta, mos të luajnë me zjarë, mos të hudhin mbetje të cigareve, mos të ndezin zjarre, të bëjnë kontrollimin e makinave, të bëjnë kontrollimin e rrjeteve elektrike në makina, por edhe në objekte banimi, në objekte ku kryen ata bizneset e tyre. Por veçanërisht do kisha apeluar tek bujqit, me qenë se korjeshirjet janë në përfundim të sipër, që mos të ndezin zjarre duke menduar se bëjnë pastrimin e arave apo fushave të tyre, mos të ndezin zjarre se në ta temperaturat të larta, zjarri shumë shpejt edhe zhvillohet dhe kështu që flakët e zjarrit shpërndahen gjithandej dhe dëmi mund të jetë fatal ose katastrofik për sa i përket zjarreve. Prandaj do kisha apeluar më shumë tek bujqit që mos të ndezin zjarre në përfusha, me që zjarri shumë shpejt zhvillohet.